tashmë heroinë Nuse Pashka dhe Maçoku i Zi vinë në një tjetër serial dhe version. Ata do të jenë mini magjikët. Në këtë serial, ata nuk kanë rival, por të dy heroinë do të sidhen ndryshe me njëri tjetrin, sepse janë të vegjël. Mini magjikët, çdo të shtunë dhe të diel, do të postohet vetëm në Alptunes. Na ndiqni.